Mirëmëngjes besnikut dhe lulëzimit dhe besnikut. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit shumë që jeni këtu. Faleminderit ju që na keni ftu. Jemi shumë entuziast me prezentu çka kena me bo na dillën. Lol, shfaqje të shohim, të shohim në shumë aktivitete të shumta, po ashtu sigurisht edhe besniku merr pjesë në shumë aktivitete që realizon, por të shohim në një format të tillë nuk e kisha menduar asnjëherë. Po, edhe pse shumë e mirë kjo që e keni realizuar. Dhe bu kanë erë, po këmë që thonë me befasu vetën, kështu me kësi aktivitete, po në fakt të ne jëmë me profesion, përveç që jëmë aktore, jëmë edhe si teaching artist, që jëmë sus edhe artisti për zim pak, edhe qatë shkollë e këmë kryu e këtë rast me besnikun, edhe cere drumin, edhe sitin, edhe organizata tjera për kras, këna vendosë me bo një festival, të babalarve. Di që po flitet për shumë festivalet, dita ndërkomtare të shumë njerëzve, po për babat s'këna full shumë, edhe të e di që babat kanë shumë përgjësi edhe janë një për shtyllave të familjes, kemë vendosë me bo një farloj sensibilizimi të detyrave të babës. Kështu që, apo me ndonë që, jo, së qëndrojmë njëjt kërka heq, kështu, nëse flasim rreth një pozicionit njëjt gruaja dhe nana dhe baba, atër saj përket pjesës prindrore, po them, nana është shumë e përkushtume, është 80% më i me thonë nga praktikat ose përvoja që shuajm një gjithë dit. Apo me ndonë që do të arrijet një farloj, po them, barazie që dy prindrit të kenë rolin e njëjt saj përket rritjes së fëmijës? Po, me rëndësia tonë që apo dojmë me bo në tonë me përmëvu që profesionet nuk kanë gjini, në tonë të është individualit që ka njës dojnë me zgjedhë, po një farë forme, po dojmë lullive që përmenemi sensibilizumë të në babalardë, në tonë për përgjësim, për ndarën e përgjësime. Në shpise, me një që është një patriarkali, kur flasim për barazë një gjinore, gjithmoni i drejtomi zakonisht vetëm grave, i harrojmë që edhe burrat janë pjesë e kësaj, edhe një kësisht, në tonë, sa mundën me një që është një patriarkali me fitu me përfitu vetë burat, në thonë se përket shëndetit, mëndorë, gjendjes tyre, po një kësër dhe të familjes, kur ata përfshirë në darjen përgjithsive, kur ata, në thonë, përfshirë edhe në lejen prindrore, kur dhe presin një fëmijë, në thonë, dhe nëse ata, në thonë, kalojnë kohë kualitative me fëmijën e vetë, kjo përmison gjendjen e tyre, në thonë, si babë, po një kësër si nam, po dhe për fëmijët. Lulli për menë, në thonë, festivalin që është edicioni dytë, edhe jena mundu që kësaj herë me bo festivalin Arktus, që mu knaqë për mes lojrave dhe me mësu një farë forme. Festivali për kratë prej UNFPA, Zyras Austriake për zhvillim, organizatës Care International dhe OAK Foundation, edhe po, zbashku me Lullin, njëm të mundu me bodi qka dhe me stafin tjetër, Arktus edhe mu knaqë njërës një farë forme. Lull, ka të shumë të persona kure kam po, ndoshtë edhe paralajmrimin që do të bëtë një festival i til, i cili u dedikohet babalarve, një loj, po them, konkurencat, një loj gare që do të realizohet e këpjesa e sheshit. Ka të til që janë lajmruar, sepse nuk po i përgjësojmë asë njerë, edhe nëse flasim për gjërat të tila, nuk i përgjësojmë, nuk themi që gjithë janë, po është një pjesë, po them, e rëndom të shoqnicë. Jo, për fatë mirësisht ka baba që janë shumë gatshme me marë pjesë të gara, bërë janë shumë entuziast me disë përpresin, po dojnë me ditë cilat janë sfidat, disa prej sfidave kena mi paracitë unë e besniku këto. Në stashti po du me ju pa jube. Gatshme, unë e besniku nuk jemi baba, po jemi të ushtru në ashta për në tardëmën, mu bo. A e keni gati më bu baba jo, asini? A te këshyrum që sot me shumë, a me adolë. Edhe gjithashtu na kena marrë dhe sene, për shambull, se baba ka shumë përgjësi, kena beben, mas ne e kena dhe këtu një... Girl. Qafa e poqit, edhe kena diçka prej, mdo këtë, qito dyja sene, me këshurë cili përbër një parë. Po, zakonisht, kure pyt një kurthu edhe ndoshta i shtrënë si teza në shtëpe, që jo te sot unë e këmë këqyrë fëminë, ose unë e sot këmë punu shumë jashtë shtëpis, gjithmonë arsyetimet kryesore janë këto qafat e dritave nga ona shtëpore. O, jo se unë e ndreqa qafën e dritave. Ose drut në barë. Po, qkjelloj që do të realizohet studi, do të abojmë një garë të vogël, të pak të njëftojmë gjitha ta babalarë që do të marim pjesë në këtë festival që pëmbajt për herë të parë në krye qytetë në Kosovë, të pak të në të dinë se me qëfar do të balafaquen. Janë, po them, sfida shumë interesante, keni zgjesot cjellë një që do të praktikohet edhe të kësheshe, apo?
Po, një, është një prej aktiviteteve që morë, po aty në shesh kemi aktivitete ndryshme. Shumë atje ka. Kanë pyetje, ka sfida mes nanës edhe babës. Ju bojmë pyetje për fëmijën e tyre dhe cili që doni parë i bjen zilës edhe me një dhuratë. Çka keni me fituesat? Unë atje vjen një shpërblim? Po, po doni unë nëse mund. Hajde, a jeni të sigurt që po doni me marrni shpërblim? Dhe na tash na kemi hedhur ndëshim. Po dhe na gjithashtu do t'ju japim juve dhurata, kemi majicat të festivalit. Po, apo do në më nga befasu me shpërblimin? Po, ju befasu në fond, vishtë menoj një ere. Menoj të gjatë kohës kërë bëjmë garen? Hajde, fretë ashti, me bu garen. E më gatëve që pak të pregatitemi në shumë? Gjithë shka, qka është një mire këti festivali që gjithë shka ka me qenë shumë transparent. Transparence. Se nga trova. Qepse, se në pjesë të lojes do të marë pjesë edhe një person do tjetë ku kam imshu ling-ling ziljes. Unë jam aja këtu në studio, atje të sheshe, nuk e di kush është, nëse donim ju asistu vije dhe të djelen, nuk të problem. Neutralitet. Neutralitet. Hajde, po shkojmë. Një, që këna me bojë që thashtë e vishte din para se me... E para, e kemi vishë dy, e kemi para me vënu një pelin bebës, bebushit, se cili bebën e vetë, dhe mas ne i këtë qafën këna me kompletu, se është e ndame. Po, hajde, pretë ashte. Një, dë, tre. Ka dalje, ka dalje, se për qkyne. Po mdo këtë që ka ushtru besnikut e shpija sët. Unë e sot e rapare për vova, që është me në gjitë. Lule, kështë pas në gjitë jetërën. Ja, unë e ku më ushtru pak djemët ka dzu drejtë. Nuk e ditë që është mujna me ditë a unë gjitë mirë. Tu ku ka një farë në gjitë si... Ja, për analizën unë në shtë. Unë e mu prega ditë për qita. Ma mirë, bone. Fitore, kush... A jo, e kena dhe këtash këtë pjesën. Jo, jo, vesh një sekundë, se besniku para te e ka qi. Para te, para me, po vesh nuk e ka qu bebe nalt. A përshet do sene për pak, do të milion nësë gjo. E regullat lulli indrojnë gjysë rrugës. Së është të vërtet. Êshtë mjavnu qafë. Ato mashtrime. Girlës. Në që to. Fakt që to, besniku sot më nxesë më kam su vetë që është mjabo. Besniku po i kryrë me erët, po lulli për që ndurët ma shpejt. Po dhëtë me ditë mund zirë, ka pak mu ka mu flu se kështu mu varë për aftësive, pak o problem. Po, qështja me qenë sonë marë i lampa vetë, është hajtë mështë gutna. Super mensh. Po, besniku është punon me lampa vetë, shu që ko këtë aftë super aftësi, për më ndrejtë shtu, e për bejba s'di që atë thëmë, valaj. Vaj, që tashëm qitë në rrugë. Tash, po e një besniku në njerë. Deri tash nuk e dita, ka qenë histori shumë e lezeqme, kemi si e lëmë pa cilur apundore, po pilojmë pak to se në një dit tjetër sigurisht do t'i kushtojmë rëndësi më të madhe. Qa keni që të përfuni se po shë gjithë kam? Tash i kemë, qëtë to, edhe një sfit tjetër, i kina marrë një 10 par pantolla. 10 par pantolla, qa po bëni me 10 par? Vesh një sekund, para se të shkojmë me pantolla, a me t'lutëm dy bebushat t'i shë ajen mirë? Ja, për pak një analizë shkurë të në të. Shqeti, kështu beba të uatë nuk i, a? Jo, nësë kam personalisht bebe. Nëse i manë kukëllat nga të të qanisë. Jo, veç kështu di. A dërë? Po, po. A, nësë. Okej. Qere, po e shumë. Besniku e kanë gjitë mas tabel e ka shtrëngu pak. Me shtrëngu që shto, i bjen që bebës mund është me ishka këtu dëme në barkun e saj. Do të pak ma shlirë. E te... Me shliru që shto, ishka këtan dëmë në tona. Jo, nuk aldhe kje është kreta, së pak kur gjohë. Ambient, ishka të rohet. Julie, kalion pak ma gjënë që ka mundësi që bebushe të nabëj pak sa pes në anë tjetër të dhomë. Qërë, kjo sështë që këna bo shpesh, po jena në procese si, për të ushtru. Prej një dhejnë dhejtë? Prej një dhejnë dhejtë, 4 në shtarë. Ko se pas më galu? 4, 4, me pas kujdes, këto në dy senet elementare kryesore, me ditë sa, me ngushtu pjesën këto të barko, së do mos të beli, se mund është mja... Bo presion. I bën presion, të këpjesa stomakot, kështu që edhe te ke lëmë pak gjënë, mund është me shka këtu probleme tjera, Shila, unë mu pëmpëlqenë shumë, për dufka me arti dilën. Pashë në festival. Po, po, dilën ora 4, birë gjukaci, e bën gjukimin, e vlerëson kualitetin. Po, edhe me një qekanë, edhe kualitetin, kjo 4, kjo 7, u krysë të se këna posë. E këto, këto zdi, edhe këto dimi vlerësu lirështë. Ama ato atonë në lullirë? Dhe që to të mijatë, që to se janë të shlira. Po, mdo këtë të ndru në rrugës, e që to... Ja, ja, më falë se mirë, kështu përdo këtë në pamje. Gjollë, me ba milion këtë të shlira, nuk bënë. Se në shënë ajerë. Se lëshënë dita.
Vjen vitiri para kohës. Vjen vitiri para kohës. Pse besnik të shpresova shumë që kanë mungon mas tabel, a do të më kanë çështë lira, se tash. Çështja është se tash ti po i mungon kablo, domethënë që jeni nana, na nuk e bënëm çat procesin. Nuk jam shumë profesionist. Që u munova kishë më për kufizu diçka. Jo mirë për afrove, të ndja çon plan. Me pru kabla tani mos po bëhet e madhe, më nis me instalu këtu rrymën. Unalum. Me çta pantolla, çka keni më bën? Po pëndohet që ta pantolla, besniku edhe ajden një gare shpejt mi palu pantollat. Hajde, përdo një me shpalu një herë. Përdo një shpalu një herë. One ashtu kështojëm su këtë punë e bojmë të dytë ka shpija, veç nuk muaj as me hi në gare me besniku. Për shpiz. Për shpiz i këni marë. Edhe a ka mundësi mi shpalu pak të besnik, se që ashtu që që ke lana, ato jenë shumë hazdër. A ka mundësi mi apru edhe dhe tesha tjera, që të shkatë mundë? Qa keni tesha pe stafit, nale, kamera. Jo, i kelon shumë të palut, i do ashtë të mbesnik. Oke, ta është të jesë, në zdimi që palut. Do shmi gjuhë, si kur me konë një idiot i vërtet, që qështu? Që qështu. E, oke. Hajtë. Hajtë, një redi. Zilja, gati dhe pak. 6 sekund, gara starton. Një, dë, tre. Hajde. Arru. Tani, a kena me matë kvalitetin? Normal, unë e fund ju kalëzaj që o bojnë o zbojnë. Po... Hajde, hajde, a du edhe mi rëndit me ngjyra, të thonë. Hop, e ki vjetë të kam prish diçka sa tje. Qërë, duhet me pas punu në butik. Që pas ma letë, përshu. Shka ushtru pak. Oke, një... Po më duke që diçka... Jëm të shku në sigurët pe i fillimit të në fund. Hajde, hajde. Që shu e apeqit pjesë. Po pëllëcen që jena të i palu në forma ndryshme. Që to ku kanë konë të palju me përthuj se hazder, e shepi paljaj, e hangre besnik. Ja, kaljaj. Me qëre, me kohë po, për nuk e di për kualitet që amë të tonë. E që kjo ka konë... A paljonin në shtëpit e juja, besnik edhe ljull? Pelon ljullin me folë. Ha? Besniku është, nga po do lopën besnikut, i më konë në ere, këmë këshyrë, i lëpësha dishka prej te, i shafë do trenerë, ka ishë më dollë me lujtë sport. Ja ku më po të isha të rëndit, ne është për të mahnitur. Adi si shokolada. Po më vjen shumë mirë që jeni persona që angazhoni edhe në punë shtëpjake. Po së dhe Luli gatu më faktë shumë mirë. Da po jo, im kanë njerë me një emision, nuk më ka dollë zani mirë, po kështu ka shpija recetat e mija që i diun që ato i bëjë okej. Jënë të mira, të angazhume edhe në aktivitetet shpis, po jënë aktivitetet krejtve, kështu që duhet pa tjetër. Një vlerësim i shkurt për pjesën e pantolave. A e dene ju që kur t'jën të kurosë që shtu mi palu ju hubë via? A, do t'mi këthua në tjetër, po. A e dene ju që... Këtë ujëna mi e kurosë të dhe njerë, këtë i marim të... Shumë, ku ka gjukatë në sakataj. E në mre pak, një pak shpresë. Virë, pe lojmë që t'punë, pe marë që t'u shasigera, pe grojë. Në si është me këtë dhënë, po kërsejnë anë rrimë s'pi. Ta është e qëre, nëse se s'po shokë sot, edhe pse i po është disoa që mundër me qenë do shta më të hekurosën edhe janë më elegantë ku na shërbejmë për evente ose nëgjare pak ma të rëndësishme. Këta janë kryesisht për ditëshëm, s'po shokë asë me vi, që ju vija. Kër ku edhe vënoa të ripe, e vendosë, po, që qështë, se qëta si me vipret. Nëse është vija në mes... A, po, me shku ka vija? I bjen po, tash palosët kështë ka vija, po në këtë ras nuk pas ka vija. Po, nuk kanë vija. Mirë. E, mirë, atër është keqë. I po vletë për ata pantollat, po më dikom që ata pak ma, po. Që kanë vijë në mes. Po, edhe qështë i vendosë, ose i vendosë në pjesën lartë, ajo pjesa e ofingerit ose në bajtësës, ose i vendosë në pjesën poshë. Kështë që asme në gjyra... Ashtë më kitu se kam vinë se këta pantolat gjithë më ne kurosë në kështot, në këtë formë, johanën tjetër, kështë që vija është këthyohanë në këndërt. Po, po ju ka këthy e vërtet, është se edhe në plëtsaneve ja është duke i vinë në njërë që mos me hargju koshëm me e kurosë. Kështë që me shumë pas këve frubes në këdhe te. Po që apo më pëlqen, diçka tjetër është pak të në kritë kjo që u mundut me bo, edhe pse si kini kombinu në gjyrat ku. Se jo ma u, mos më ljeni këto se shumë kritikë. Qëre, na nuk i përgjatave, na nuk jemi edhe bob, po besoj që i para se me u bo bob, kena me u pregadit edhe me u shtru këto gjona, edhe si do mos pelenen, edhe këto gjona tjera. Po besoj që qatë ditë ka me pasë si bob
që kanë më të mahnit kur të vinë atë, edhe kanë më bëhë këtë ato punë, kanë më bëhë mënyrë kualitative. Në garë atë në festival e kena, kena një pjesë ku nana dhe fëmija e kanë vendin, edhe baba kom e shku me bëhë bukën me shërby familjes, mas ne kom e marë një kolic karocë kështu të fëmive, e hy bebin, edhe kom e kalu në për sfidat në dryshme rrugore, si që dini në Prishtinë, kur ki me kolic dryshme majtë qështu në dorë edhe me ka përcy, ka një herë. E kështu që bojmë që atë garë, mas ne kom e shti bebin atë farë sling, që është ajo si, kon, si një farë rjetë që e manë bebin. Po, që e manë një sërë para, po. Edhe kom e fshit e pijun me asi gërgër, është një asi fshise e letë e thjeshtë. Më se kalë dhëtë hëna se tani kanë më sfidu të kaputën, se dhe na nuk deshtë të mi kompleksu, dhe më thonë me tesha, më në mja majtë balansë. Njëtë bëqë do prej qytyne, mas ne ka dhe asi tipike, kështë mashkullore, punë me shtrafësigere, me kësi gjona, me bicikla, me gjona, po ka aktivitetet ndryshme, janë njëtë 12 në do këtë që familjarë të punë me shku, me... Kanë me diskutu, apo do nga me inkurajun. Rehatoni se po bëmë mua betë edhe pak, Pujun, ma ratë. Vazhdoj e lullim fajtë se ndërpreva? Parinder, po do nga me inkurajun mua betin mes familjarëve dhe ata me nëzit me bo pyti një unitet që zakonisht në familje nuk bohën, me që unë e besnikë jemi, si me thonë, edukator dhe besnikë është edhe sociolog, po dhe ka kry gender studies, dhe në studime gjinore, edhe unë si ti që nga artist e pibojmë do pyti që mendojmë që janë shumë të mira nëse familjarët i diskutojnë ato mrena kohës kur kalojnë kohën në familje, së dëmës kur hajnë ushqim e aktivitetet tjera. Do t'i bëni disa pytje të tila dhe gjatë procesit garës, do t'i ketë pytje? Po, në mënë se cilë aktivitet t'i ka, në thonë, pytje, t'i ka lojrat e veta. A jënë pytje që lidhen me jetën sociale që ata që në rëthoni veç do ditë, ndoshta që... Së dëmës di qka që nështë ta nuk është që e bashkëpisedojnë shumë familje, në thonë rreth prapo flasimi ndarës përgjësive ose edhe rreth asajtë, në thonë se sa prindë është babalartë, në kitë razë mësashtë në vëshën me ditë për jetën e fëmive, dhe nga nërë për e shofim që jo puna telefonit, jo puna e rreteve sociali, pak po ishë mangë, ta ose nuk për jep hapsin një aftushën për me bisedu, di shka që është shumë rëndësishme. Në kitë rasin në mundu që mi inkurajunjë, edhe për lejmë prindrore, se shumë pak nështaj pysën babalartë, kër linë të fëmija, sa për të një këshën pas shef që ligje mi ofru ma shumë hapsin me qëndru me fëmijën ose anën tjetër në tonë edhe me partnerën. Një kësisht, kër nuk ndatë kjo leja prindrore sa ndikon vetëm nanë në karierë, në një do gjanat mund që nuk i diskutojnë, dhe shta po edhe ditë kena mundu mi nga cëmu në atë formë që edhe gjenë knatësi, po një kësisht edhe bashkëbisedojnë. Dhe mësë me harru se edhe komuna Prishtinës, dhe më thonë, është pjesë e projekti që ka mëna përkra, një kësisht është edhe kam pas muzikë, edhe ka aktivitetet shumë ta një farforme. Po, edhe kena edhe përkrasë të ndryshëm privat që nga ka ndimu, edhe i falenderojmë ata shumë, i kemi krejt të postu me event është në Facebook, festivali babalarve. Të kështë të nalë, të thonë lulli mësi për mërë, se dhëtë me të ashtë fakturën. Ashtë të qare. Po i kemi festivali babalarve në Facebook, mundi me bo attend, atën edhe me na një farmënyrë me pa dhe numërin sa po nashtohet që mu pregadit pak, po bëse që kena me pas shumë njerëz dhe kanë me ukna, që kejt me muzikë, shumë gjonë. Dillën ora 4. Dillën 4. Dillën 4. Dillën 4. Cila ka qenë ndoshta pytja ose ajo shqecimi juj kryesor, po e quj shqecim, se ndoshta ka arë kjo këtë pitë qefit, që u do është më që me organizu një event të tilë, ose një festival të tilë, që na kemi me pritë që viteve tashme ka mu zgjeru edhe ka me qenë një festival që ka me përfshi kretë Kosovën dhe jo vetëm, të pakten me uvedisu edhe ona prindrore, po flasën këtë ras për anën e babës që përgjësit i takojnë njëjtë, si kurse në anën, si kurse babës, saj përket në bikëqyrjes fëmijës. Po, në fakt, iniciativa Diametri ka qenë një projekt që është fillu në vitë në 2010, në tonë Kosovë dhe në Balkanë. Është një iniciativa e parë, në tonë që i qasë djemve dhe burrave për mi sfidu normat e ngurtat maskulinitetit. Kër është folë për balancë gjinore, pra po them që është marrë vetëm me vajzat dhe gratë, po është harru ke pjesët që duhet më përfshi dhe burat dhe djemt. Edhe si projekt, më tonë, i kam bi një dekadë për voj, edhe në fakt, si projekt është të i shërby edhe Evropës edhe botës, ku metodat, manualet, më tonë, metodologjia qasa që është përdorë në Balkan, është të u përdorë në vendet tjera. Dhe më nëse një rast studimi i mirë i ndryshimit edhe qasës ndaj burave dhe djemve. Edhe, më tonë, është një përvoj, më tonë, e ma hershme. E kësaj tash vetëm që përmes këtyne kampanja, po mundohme, më tonë, me zgjeru atë rjetën dhe me bo përfshire matë madhe, se bazë trajnimeve dhe që kemë organizu, kemë pa që ka një interesim shumë të madhe babalare mu përfshi, më tonë, tema tila. Edhe, për te asaj, më tonë, që po përfitojnë ata vetë si babalare.
është edicioni i dytë, edicioni i parë ka qenë shumë më i vogël, më me thënë, kjo është 10 herë më i madh, 5-10 herë më i madh në bazë aktiviteteve, se e kemi pa që vitet kalume ka pas interesim ka gjatë madhë. Se mendova që është i parë edhe po mbohet për herë të parë. Po herën kalume ka qenë po, ka ma shumë fond të ekspozitës, po. Ka qenë ma i kufizum, ka pas storje për babalartë cilë të më përfshim, punë të shpis, me të regu për përvojt e tyre. Po interesime atë që i madhë, kemë mendu që okay, më smarëm vetëm disa po themi rol model babalare, po njëkësisht të ofrojmë një farapsire të shofim se kush do që më kalon aty parë, po mundet me dëshmu vetën edhe mundet me shërbysë një shembull. Me mësu prej ty në një farë forme. Ne festivali cili ka me jepë shumë energjit mirë në pjesën e sheshit, mësak do të mbohet tek platoja e kinos, platoja për balë Kino Armatës, aty ku e din tash më gjithë platon pedenit e Kino Armata, ose te sheshi Zahir Pajaziti për balë, do tjetë festivali njës në orën 16, bëhë një pjesë sa më shumë prend, sa më shumë edhe babaluar në këtë rast, do tjetë shumë atraktiv, do tjetë një ditë sfiduese për gjithë prendrit në fund të ditës është një festival i cili po mbahet në mënyrë që ta promovoj sa më shumë prindrimin kualitativ, kështu që shkoni sa më shumë lajmëroni, ka faqe diku ku të mund të lajmërohen ose diçka të tillë, Luli? Po, definitivisht mund më na përcjell në Ceredrum Official në Instagram dhe në Facebook, apo eventi është festivali baballarëve. Është eventi është hosted prej SIT, qysh ndron SIT-i? Organizata SIT, më thonë që është qendra për hulumtim dhe më thonë zhvillim, së bashku me Ceredrumin. Ja. Krejt që amë i thonë është, nashune. Ej, falim dhe shumë. Nëse doni me pas një gjyqtare që kitë lojt, ja u qëtë poshtë në tërne. Jo, të i angazhuar që nga sot. Në prej sot u angazhuar. Kemi dilët. Falim derit shumë, me knatësi shumë të madhe, ju përshëndes shumë, shpresoj që kitë qëto aktivitete që të pak të në mundum 2 ose 3 aktivitete me zhvillu në studio, këto jënë veç një pik startu se atje në festival se ka me pas gjithë shka, ka me pas sfida, muhabet, muknaq, prend së bashko, bashk me krejt organizator të festivalit. Ju falim ndëroj shumë edhe knaci për mu. Falemderit shumë. A për doni mi marrë teshat a jo? Teshat po, valla se vynë to. Ani, dhe kësa, jo, vazhdojnë, ju mërë një teshat, paljoni, ka daj, ka daj. Eshtë të një marim dhuratat. Qito jenë për një dhuratat. U dhuratat për i meje, pret. Ju më këni pru dhuratat, anë juve, edhe one, këni dhuratat, javë këm pru se, po së më besoni, po më në në qipë. Dhuratat në me se maherët e folëm e dështëm. Po, në që, ka një qaj. O, në, së ta më për mëngjez. Ju bëft mirë, sepse e di sigur që gjithë kemi nevoj për nga një qaj, gjithë dhe të kështë që pavarësisht që është kua në zetë, bashkër o kua në zetë preferohet me pi qaja. A e dine? Që ka dalim, po i marim e njëherë. Kjo është dhurata e më për juve. Lulla, prite kafe? Ja, në regullë është me qaj se më keshë me fyti, po kafe të më kry. Shumë mirë, për shtatë shumë. Faleminderit shumë, knaci, knaci shumë e madhe.